Më të kalzon me drejt kena ardhëm për me varros Mamin. Po më minë zë që kena provon Kosovë, që shë ka pas shefin, ja kena bërë shefin Mamet. A vite ka pas Mamin? E ka bëhen 49 prame ka pas të linjën Mame. Zarma jeme o kanën Mame jeme, valoj. Mame ka ditën krejt senet primje, krejt kun ka do dishkaj, kun ka zu Mamet, kër kun pas dhim, kër kun pas gëzime, veç Mamet i kun folen. Edhe bobe kam loqk, valla. Bobe ma mirë s'kisha mujtë me gjithën kër kun heq, ato që i kam, se du kër kanë tjetër. Mirë, po. Si po kalon? Mirë te. Pre kajt po na vjen? Pi Floridës, Amerikës. Wow, venit në ëndra, venit ma të mirë. Që sa vite e Florida? Kina shu pi luftës, valoj, biloj, më të kalzon me drejt, kina ardhëm për me varros Mamin. Mamin? Që me shatorët kam tërmletin, ka vdesel, kina provon minze që kina provon Kosovë, që shu ka pas shefin, ja kina bërë shefin Mamet. Na vjen keq, kërë këni humë për Mamin? Ham shpal? Kërë këni humë për Mamin? Me 14 në shatorë e kena me më rosi me 30 në qëtashti. A keni me pru këtu? E kena pru ma. E keni pru? Po. Sa vite ka pas Mami? E ka bëhen 49 prame ka pas të linjën Mami. A vje këtë shumë për humbjën e Mami. A ka qenë e smuar? Me zemrën. Sa ka qenë e smuar? Zemrë jeme o kanën Mami jeme, valoj. Ta që ke babin? Babin e le vlat, e le një vlat tjetër, e le kejti kam qëtashit. Shë që babin të azavën, të e paka shumë nanën, me që është e paka në sushme nanën. A më drivon, sa ka qenë gjallë nanën, sa ki bot lumë të nanën? Shumë valohë, mame e komë shërë që më të gushtë e se krejt valohë. Mame ka ditën krejt senet primje, krejt kën ka do dishkaj, kën ka zu mamet, kër kën pas dhim, kër kën pas gëzime, veç mamet i kën folen. Shila i ke marë për mamet, për jetë, qëta të shilat i ka dhonë mamet, ka qenë gjallë, për jetë, shilat? Krejt me të mira, më ka bon. Ka thonë? Shumë, valla, më kam suon shumë senet të mira, mame. Krejt me të mira, më kam suon. Jam rritën fi mame, dhe i ka pas 16 vjetë kërë martuën, 17 kërë jam rritën, rone. 18, a në, shatë ko? Na i në rritën bashkë. A i mja maj mati? Bo, për jem e pare, po. Okej. A më dëgonë, Kosovë, që sa s'ki qenë? Që sa s'ki orë? 18 vjetë. 18 vjetë s'ki orë, është raportash? Kina ordo mas prom të 2006, kërë kina bo vlasnit e le kushrit asynat, e le që. Okej. Që ju duke të të va? No, jena do këno që po apet kina ordo me shumë mërzime. Kër vime ma, jeno kina më ordo në vjere sa apet i shola kina më ordo, e le kina me bo në pak ma shumë. Qëke është e pore her valoj që kina dole na për Kosovë, me po në që është Kosovë, asë se kina po në 17 vjetë. Që që presin Kosovë, që? Halo, jam e re, halo, se ti, halo, jam të kësë. Sa kina dollë bikirit në valla, që aty kina kire në kina hitën. A i bëqen mjështë këtë Kosovës? Bol, po, jam të knoqen. Dukën bukur? Shumë, shumë. A më njësë në Amerikë djemë? Po, valla, po. Që ka i bëqen? Ma e pasht, era ma e mirë, në të knoqen këto. Qishë mujna, sa të mujna më knoqen? Unë pasht për djemë, a i bëqen Kosovës? O, mas mojë, jam të bajkare, po. A i të të shbobit? Jo, bobin e kam, edhe bobin kam loqk, valla. Bobin ma mirë s'kisha mujtë me gjithën kër kon heq, ato që i kam, se du më kër kanë tjetër. A ta prish bobin a herë? Jo, vallohe, jo, bobin shumë i mirë është. A i pyt kur të shkon kështu gjithë kun kër del, bobin? A i pyt kur del? Cocktail, like me pi? Po, na s'pimi shumë këse sene, po dal me pimi kafe, knash me qështu bashk. Mentaliteti në Amerikë me Kosovë, sa ka dalë në Kosovë? Ajna njerës pak ma ndryshën Kosovë? Pak ma ndryshëm, po pa halo jam e re këto, ala ja halo jam të mësu ka dalë ka dalë që është Kosova, që është Amerika, se Amerikën e di, po Kosovën halo jam të mësu ka dalë ka dalë, you know? Që ka të mësu për Kosovën në drejtash? Po së përdu, se di, vala, you know, që sa kina dalë në pikiret që është përdet, ala halo jam të mësu ka dalë ka dalë me këshirën që është, Kate janë të mirë, everybody's so nice. A dhe një pyte në fund, me spes pak, a kështë pasën pas shef burin e Kosovës? Më që më kone njëri i mirë, ele, po, ma mirë për më doke Kosovë, ala. Se e dine, tradition si kena njësaj, ata kur të morë një grue, rrinë me qatë grue njësaj, nuk të shkojnë kur kanë tjetër, Kate janë bashk, po. A vjë më që njënë shumë Kosovë? A vjë më që njënë? A për më gucin? Së për më le kërkosh më më gucin. Së filojnë. Së filojnë. Së filojnë. Për mos këgja. Më kam e të në qështu jam dorë. Së për më le kërkosh më gucin. A më dëgonë, që ka ju pëllqen për tradita për Kosovës?
Po që që në mësuën që shto me këse sene njësaj vitin e ri që përfosoj me kejtë bajrame, që përprit me kejtë senet janë njësaj, atje se din shka janë, you know? Se din. So, kur pëtanë, oj, pun vim përshim për me shku se është bajrame, në ata, shka ju të thonë, you know? Se din. Po, se din. Tu pëlqen pa, pa është realitet bajrame. Po, kejtë po. Më rrështë fond një mesaj për Kosovën më në dhojnë. Së përdi shka me tonë, bala për mi e bërë, ka njerë për Kosova shumë e bukër, jam të knoqën këto, e kam edhe 9 dit, edhe ishola ka mundësi për më ordën prap, edhe kina më knoqën pak ma shumë. A për në bon zemër për Kosovën pak, para kamerës. Falim derit shumë, falim derit shumë. Respekt, falim derit shumë.